Ndërgjegjësimi mjedisor i shqiptarëve duket se ka qenë në rritje të vazhdueshme që prej aspiratave për të hyrë në Europë në vitet 90. Gjatë këtyre dekadave, shumë gjëra kanë ndryshuar. Kanë ndryshuar politika dhe politikan, ligje dhe kushtetuta. Por ajo që kanë mbetur e pandryshuar është shqetësimi i shqiptarëve për mjedisin. Trashëgimia mjedisore e periudhës socialiste përfshinte mbetje të industrisë së rëndë, fabrika të ndryshme, si soda kaustike e Vlorës, azotiku i Fierit, industria kimike në Laç, apo minjera të degraduara në çdo cep të vendit, të cilat u zhndëruan në puse të ndotjes. Dhe sikur të mos mjaftonin këto, gjatë këtyre viteve të fundit janë shtuar edhe disa probleme të tjera mjedisore, që lidhen me prerjen pa kriter të pemëve, me ndotjen e florës dhe faunës, me ndotjen dhe dëmtimin e lumenjve dhe liçeneve, me gjuetim pa kritere kështu me radhë. Mbi këto, është edhe bumi ndërtimeve në çdo vend, e sidomos në qytete si Tirana. Ky bum ndërtimesh përbën një rrezik serios për katastrofa mjedisore, gjë që po e tregojnë edhe përmbytjet, të cilat po ndodhin kohët e fundit, por edhe fenomenet të ngjashme. Paralelisht me këto dëme, politikan dhe politik bërës përpiqen që të retushojnë dëmet e shkaktuara, por edhe të ndërtojnë një fasadë për t'i fshehur këto dëme. Këto përpjekje të tyre janë të dëshpëruara, pasi pavarësisht mbjelljeve që mund të bëjnë, si për shembull në zonën e liçenit, asgjë nuk mund ta fshehë betonizimin. E till mund të quhet edhe rekonstruksion i sheshit Skënderbej që u shit herë si fitore ekologjike me pemë të mirane për efti, dhe herë të tjera si fitore nacionaliste me betonin e parkingut të veshur me gurë nga trojet shqiptare. Në çdo rast, qoftë edhe në ndërtimet apo restaurimet më të thjeshta, politikanët dhe qeveria nuk ngurojnë të thonë se po shtojnë hapësirat e gjelbra. Dhe këtij iluzioni të servirur si të vërtet, i shërben edhe tarraca e lyer me të gjelbër e Bashkisë së Tiranës. Që prej rezistencës që shqiptarët bën masivisht kundër importit të plerave, por edhe të armëve kimike, një gjë është e qartë. Politikanët e kanë kuptuar që shqiptarët shqetësohen për mjedisin dhe që propaganda mjedisore shet. Por, për tek sa i propagande, apo masat që ndërmerr qeveria, diçka mbetet e pandryshuar, që Shqipëria është ende larg standardeve europiane për sa i përket çështjeve mjedisore. Megjithatë, në rrugën drejt bashkimit europian, me hir apo me pahir, Shqipërisë do të duhet të përmbush një sër kushtesh në përputhje me standardet europiane. Mjedisi dhe politikat për të janë në krye të agendës të gjithë vendeve europiane edhe mëtej të gjithë botës. Ky vit shënon një vit kthese përsa i përket çështjeve mjedisore, pasi Shtetet e Bashkuara u kthyen në Marrëveshjen e Parisit për klimën. Agenda mjedisore është në krye të agendës së presidentit të ri amerikan, çka do të ketë ndikim kudo, edhe në vende si Shqipëria, që janë në rrugën e tyre drejt bashkimit evropian. Në fakt, ku qëndron Shqipëria për sa i përket standardeve mjedisore, cilat janë ndështimet dhe arritjet në fushën mjedisore gjatë këtyre viteve? Çfarë mund të themi për problemet e mbetura dhe ato të reja në rrugën e zhvillimit? Dhe çfarë mund të themi për politikat që adresojnë këto probleme? Mbi të gjitha, cilat janë detyrimet që i duhet të përmbush Shqipërisë në rrugëtimin drejt bashkimit evropian? Le të ndjekim së pari materialin e përgatitur. Sipërfaqet e tëra toke të zhytura në ujë. Rrugë të bllokuara nga rëshqitjet e dheut, dhjetra banesa të dalë jashtë përdorimit, ura të shembura në zonat rurale, familje të izoluara dhe dëme ekonomike. Kjo ka qenë situata që kanë përjetuar një pjesë e mirë e popullsisë për shkak të përmbytjeve të shkaktuara pas shirave të ditëve të fundit në vend. Zona veriperëndimore e Shqipërisë, zona qendrore dhe në jug të vendit janë prekur nga përmbytjet. Dëmet më të mëdha u raportuan në Shkodër, në Lezhë dhe në Laç, por edhe përreth Lumit Vjos, si dhe në rrethin e Durrësit. Për ekspertët e çështjeve mjedisore, përmbytjet janë ndër problemet më të mëdha me të cilat haset vendi ynë. Ata theksojnë se problemi me përmbytjet e ndodhura në dekadat e fundit lidhet me papërgjegjshmërinë njerëzore. E para njëherë duhet që ta ndajmë, a është asësh përmbytje, sepse përmbytje është kur
lumi del nga shtrati vet historik, pra i dekadave apo i 10 vjeçarëve siç merren hidrologët që merren me këtë gjë. Pra fryrja e një lumi dhe është brenda shtratit të vet historik, por aty me kohën janë ndërtuar ndërtimet informale, nuk ka dalë lumi nga shtrati, kanë vënë njerëzit tek shtrati i lumit. Erozioni për shembull edhe përmbytjet janë nga problemet më të mëdha që i kushtojnë vendit tonë miliona. Në kostot një përmbytje varrin edhe 10 milion dollar. Shpyllëzimi është faktori vendimtar për sa i përket përmbytjeve, dhe sipas Nikës, mbase problemi më madhor mjedisor me të cilin po përballemi, i cili shkakton edhe fenomene të tjera negative, siç janë rrëshqitjet masive të dheut, ndikimi te regjimi ujor dhe i sedimenteve tek lumenjt. Në këto, sidomos në këto 30 vitet e fundit mund të jenë pastruar, po themi mbi 1 milion hektar pyje, janë dhe nëse i hyni që të bëni një investigim fare të thjeshtë, sidomos me imazhet satelitore që të ofron Google Earth, tashti mund t'i shikoni si ka qenë para 5 vjetësh, 10 vjetësh dhe si është sot. Pra shpëllëzimi është një problem i madh. Problemet shpëllëzimit dhe mos ri për të rritje së pyjeve, për sëri jemi në një nivel shumë mrapa, me gjithse flitet që po mbillet dhe po ri po mbrohen pyjet, por kanë janë marë masa, por realisht nuk ja kanë arritur atë kërkesë që duhet. Trajtimi i tokës, erozioni është një problem shumë i madh në Shqipëri. Sipas Nikës, shpyllëzimi është vetëm grushti i fundit që sjell përmbytje, por ka një sër faktorësh që ndikojnë në këtë drejtim. Ndryshimet klimatike janë po ashtu faktori rëndësishëm. Shqipëria është po ashtu vuajtës i këtyre ndryshimeve, pavarësisht se nuk ka kontribuar në to. Për këtë arsye, edhe vendi ynë duhet të marrë masa, ashtu siç marrin për reduktimin e shkarkimeve të karbonit. Ndërtimet informale dhe mosbatimi politikave po ashtu sjellin ndikime negative, por sipas specialistëve, çështja mjedisore në Shqipëri është së pari problem politik. Nuk është se është bërë saç duhet, përkundrazi, është mbyllur një herë njëri sy, një herë njëri vesh dhe janë lejuar ndërtimet informale, qoftë edhe për efektet të gjenerimit të votave, sidomos në periudha elektorale siç ne jemi. Pra kanë marrë bekimin e disa qeverive ndërtimet informale në Shqipëri dhe është futur ky koncept i legalizimit, do t'i legalizojmë. Pra ti mund të ndërtosh ku të duash, sepse shteti nuk ka një plan që të ndjekë ritmin e zhvillimit, do t'i ndërtosh dhe unë pastaj do ta legalizoj. Kështu është bërë Tirana, kështu bën gjitha. Pra po ndërtojmë, po bëjmë çka kemi ndërmend të bëjmë ne dhe pastaj po bëjmë një plan rregullues. Problemi i mjedisit është një problem më shumë politik tashmë në vendin tonë dhe shifet si një zhvillim që nuk i përgjigjet kërkesave të mjedisit në shumë aspekte, qoftë në investimet e reja, qoftë në përmirësimet e situatave. Ata theksojnë se situata e mjedisit vazhdon të krijojë borxhe, ndërsa respektimi ligjit mjedisor nuk është bërë siç duhet. Situata mjedisore në Shqipëri është e tillë që ka shumë borxhe në mjedis dhe po vazhdon të krijojë borxhe. Respektimi ligjit realisht nuk është bërë aq sa duhet, respektimi ligjit mjedisor. Është kaluar ana shpesh ose shpesh nuk është respektuar direkt. Por përmbytjet vijnë edhe nga fenomene që lidhen me shfrytëzimin pa kriter të lumenjve, me marrjen e inerteve dhe ndryshimin në shtratin hidromorfologjik. A i ndalet specifikisht në ndotjen dhe në fenomenin e përmbytjes në zonën e Tiranës, ndërko që lanën e cilëson si një kolektor që mbledh ujrat e përdorur të qytetit e që sjell ndotje në Tiranë, Nika nga ana tjetër, vëren se lumi i Tiranës ndryshe nga lana, ka karakterin e një lumi, ndërsa ndërhyrjet në të nuk janë bërë në mënyrën e duhur. Ndërhyrjet që janë bërë në gjykimin tim nuk janë ato të duhura, sepse ky si proces quhet kanalizimi i lumenjve, për t'i krijuar më shumë vend popullsisë. Pra nuk i lë lumit hapësirën e lumit, nëse do menaxhohej ndryshe, pra t'i lihej shtrati i vet, kishte pjesën e pyllëzimit, jeni të bindur që do ishte edhe një atraksion më shumë për njerëzit që të shkojnë përgjatë lumit, por nëse lumi shndrohet në kolektor mbeturinash, kolektor ujrash të përdorur, atëherë bëhet siç e kanë bërë ata në Londër, që e kanë mbyllur tamizin nga poshtë. Për ambientalistin,
Ndërtimet e bëra në shtratin e lumit të Tiranës do të jenë gjithkohun në efektin e përmbytjeve. Ndaj, edhe në bërjen e planeve për qytetin, duhet një bashkëpunimi disa institucioneve dhe disiplinave shkencore. Nuk mund ta bëj një plan vetëm një hidrolog, duhen gjithë aty. Pra dikush që të merret me hidrologjin, dikush me sedimente, dikush me biologjin, dikush me arkitekturën dhe pasaj, prandaj bëjnë planet fillimisht, diskutohen me publikun e gjergjit që në Shqipëri mungon, sidomos në këtë 8 vitet e fundit, do me thënë, strategjit, planet bëjnë në zyrë, se mëri vesh njeri, bëjmë si kur i konsultojmë. Po konsultohen, sepse ai njeriu që ka ndërmend të ndërtoj aty, duhet të konsultohet me planin, se ti mund të bësh planin në zyrë, pa e se di, do vetë ndërtoj prapë. Pra nuk është forca, policia, ajo që i zgjidh gjërat, është diskutimi. Por sa të ndërgjegjësuar janë njerëzit përsa i përket çështjeve mjedisore dhe cili është roli që luajnë në këtë drejtim, shoqata dhe organizata të ndryshme në mbrojtje të mjedisit. Ka dy aspekte, që është vërteta Brezi i Ri është i ndërgjegjësuar sepse ne ndërgjegjësohemi pasi e psojmë, që është vërteta. Do të thënë kur e shef që Tirana të merë frimën me ajrin e ndotur nga makinat edhe nga plurat, atëhere e kupton që është një gjëndje e keqe e ndotje e mjedisit. Por edhe informacioni tashmë është shumë i përhapur me gjitha rrjetet sociale, me mediat e tjera. Roli i sektorit, po themi, të shoqërisë civile, të organizatave, nuk është në bazë roli i, po themi, i dublimit të punës që duhet bëjë qeveria, absolutisht jo. Planet nuk i bëjmë ne, duhet i bëjë qeveria. Qeveria duhet i konsultojë edhe me ne dhe me... Pra ne përfaqësojmë një pjesë të shoqërisë, të atyre që na ndjekin, që kemi kontakt, që përfaqësojmë deri diku në çështjet e caktuara. Dhe në pjesën e ndërgjegjësimit unë mendoj që është bërë mjaftueshëm, nuk jam nga ata pesimistë që thonë nuk bëhet asgjë, nuk ka besim për asgjë, sepse nëse do ta kthenim kohën pas në mënyrë direkte dhe të shkojmë në vitet 2000, jo më larg në kohë, por në vitet 2000 do ta shkojmë që ka një ndërgjegjësim shumë herë më të madh. Ndotja e ajrit në qytetet e mëdha si Tirana, por edhe ndotja e ujit, është gjithashtu një problem i madh, efektet e të cilit janë zinxhir. Kapitullin e ndotjeve është shumë i madh ndotja e ajrit në për qytetet kryesore, sidomos në Tiranë, dhe e cila kërkon një politikë shumë të gjerë në lidhje me transportin, në lidhje me masat e tjera që ka të bëjë me lëvizshmërinë në qytet dhe me produktet që nxjerr çdo aktivitet në ndotjen e ajrit. Por natyrisht edhe ndotja e ujit tek ne është problem i madh, sepse në mënyrë të veçantë tërlumenjt janë kthyer në kanale ujrash të zeza në qytetet e brendshme. Të gjithë qytetet nuk i përpunojnë ujrat e zeza, i derdhin në lum, dhe kjo ndotje natyrisht përhapet pasaj të kapshët, të bimët, të njerëzit, në det, në plajsh, në turizm e tjera. Dhe jemi dëshmitar të gjithë, sa po kalojmë kufin territorial të Shqipërisë, e shikojmë që njëti lum është i pastër pa prambetje urbane ato që ne shofim, ndërkohë që në territorin tonë është siç nuk e di tani, nuk mund ta përshkruaj. Unë vetë punoj pranë lumeve për më shumë se 8 vjet, edhe kur kam kolegë të mi që më shoqërojnë të huaj, nuk di si ta justifikoj, pra është një fenomen shumë negativ. Menaxhimi i mbetjeve urbane nuk është zgjidhur ende, ndërkohë që nisma e menaxhimit dhe ndarjes së mbetjeve që në burim ka dështuar, edhe sipas ambientalistëve, ishte thjesht një show i radhës. Menaxhimi i mbetjeve urbane përsëri është një problem që mund të jetë zgjidhur pjesërisht ose deri diku nëpër qytetet kryesore, por në periferi dhe në terrenet e tjera urbane ndotja urbane është shumë e madhe, sidomos në për zonat rurale, në për lumejnët e tjera. Dhe kjo e ndarjes së mbetjeve në burim nuk është nismë, është të shkruar në strategjinë e menaxhimit të mbetjeve, i cili është një dokument, pavarësisht kritikave që unë mund të kem, është një dokument që është i miratuar dhe që ndronë dhe ridiku, duhet e respektuar. Absolutisht u mor dhe u fut aty këtë cepi, sepse shumë dokumenta këtu prodhohen vetëm për t'ia treguar Bashkimit Evropian si detyrim që ne kemi në procesin antarësimit, që okay, dhe kjo çek është bërë dhe lënë aty këtë cepi dhe kthejmë përmbys piramidën e menaxhimit të mbetjeve dhe vendosin të parin
incenerimin. Nika e cilëson incenerimin si halkën e fundit, pasi një incinerator shkojnë ato lloj mbetjesh, të cilat nuk mund të ishin reduktuar, nuk mund të ripërdoren, nuk mund të riciklohen, apo asgjësohen. Ndërsa projektet pilot brenda UNAZ-s së Tiranës, sipas Nikës duhen përshëndetur, por fatkeqësisht edhe këto projekte dështuan. Kanë qenë në frymën e zbatimit praktik të strategjisë menaxhimit të mbetje dhe të ligjit specifik, dështuan sepse nuk është se ka qenë një vullnet i mirë për të bërë kjo, kjo ka qenë hajde të bëjmë një show tjetër, më këtëm pra këtu është matet performanca e qeverisjes me një kronik televizive më shumë. Përcaktoj kontenierët brënda UNAZ-s të vogël të Tiranës, nuk qenë të gjithë hapsirën, unë për fat jetoj brënda UNAZ-s të vogël dhe i ndava dhe në shtëpin time kontenierë, dhe një herë, dy herë, tre herë, vija re që vinte e njëjta makinë teknologjike e merr të gjithë kontenierë, pra ti koca vandash atje kur ajti bashkon që aty. Dhe pastaj ndarja bëhet në landfill ose në incinerator, nuk ka sens. Problemi kryesor është i ndjekjes si një politike mjedisore, qoftë në zgjidhjen edhe përmirësimin e këtyre situatave, qoftë edhe në zhvillimin e vendit tonë. Në qoftë se ne investojmë sot diçka që do shkaktoj probleme mjedisore, kjo do të thotë që ne edhe për të ardhmen kemi investuar keq. Edhe hapësirat e gjelbra i shumë të trumbetuara nga qeveria janë shumë të pakta dhe larg standardeve, qoftë për hapësirat urbane, por edhe për ato rurale. Ne kemi borxhet mëdha qoftë në terrenet urbane, në përqytete, që hapësirat e gjelbra, gjelbrimi, mbjelljet e tjera janë reduktuar shumë dhe është e vështirë të rikthehet në standardet që kërkon një popullsi brenda një qyteti. Për hapësirat e gjelbra sidomos, por edhe në zonat rurale në lidhje me krijimin e pyjeve, rigjenerimin e pyjeve, luftimin e erozionit, e tjera nuk mbillet me këtë lloj strategjie. Udhëheqësit nga e gjithë bota do të takohen në Glasgow, Skoci, për samitin e parë të madh të Kombeve të Bashkuara mbi ndryshimin e klimës që nga takimet e Parisit në 2015. Kjo konferencë është konferenca e 26 e Kombeve të Bashkuara për ndryshimet klimatike dhe është planifikuar të mbahet nga 1 deri në 12 nëntor 2021 në presidencën e Mbretërisë së Bashkuar. Ndërkohë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë gati të rifillojnë një rol udhëheqës në zhvillimin dhe vendosjen e inovacioneve të energjisë së pastër, të nevojshme për të eliminuar gazrat serë, një gjë është e sigurt. Mjedisi është kryefjala e gjithë agendave të qeverive në mbar botën. Pavarësisht që në këtë sistem ku jetojmë, themi që është ekonomia e para dhe absolutisht është ekonomia e para, ekonomia mbështetet mbi mjedisin. Duam apo s'duam ne merrem burimet nga mjedisi dhe gjenerojnë mbetjet në mjedis. Pra është një cikël që mbështetet në të gjithë, po themi hapësirën e vet mbi mjedisin. Dhe të mos flasësh për mjedisin, të mos menaxhosh mjedisin, të mos përfshihesh në menaxhimin, mirë menaxhimin e mjedisit, nuk për ma janë qeverisje të dështuara. Fondin e mjedisit të ditë është gjithmonë më qesharaku, dhe pas asaj vjen arsimi. Që këtu kuptojnë dhe se si funksionon qeverisja në këtë vënd. Ky është, dhe nuk është sot, ka qënë, dhe do vazhdoj kështu. A ka bërë hapa për para? Po, ka bërë hapa për para, sidomos një shtys e madhe ka qënë gjithë procesi antarësimit në Bashkimin Evropian, sepse është harmonizuar një pjesë e mirë e legislacionit e direktivave të Bashkimit Evropian janë bërë tashmë pjesë e legislacionit tonë horizontal të brëndshëm, po edhe ligjet specifike sektoriale. Pjesa tjetër, aderimi në konventat të ndryshme është gjithashtu një hapi madhë për para, sepse kjo rritë do apo zdo rritë përgjegjshmërinë e vendimarësve dhe të qeverisëve. Vazhdojmë të krijojmë dhe vazhdojmë ta nënvlerësojmë dhe mos ta respektojmë, qoftë politikën mjedisore, ligjet mjedisore, keni vënë ndonjëherë dënohet një dikush që hedhë plerat në rrugës nga dritarja kështu, ligji thotë dënohet, nuk vepron. Ligji edhe në aktivitetet të caktuara industriale, për shembull, mbyllet një sy sepse shivet hajt të lëm industrinë të zhvillohet. Unë them në qoftë se merret seriozisht situata e mjedisit në Shqipëri, ne këtu them që ne ngelim në Bashkimin Evropian. Bashkëpunimi global e bën 2021-shin të jetë një vit premtues,
për të ndërmarr hapa konkret në një nga sfidat më të mëdha të kohës, politikat mjedisore dhe ndryshimin klimatik. Ndërkohë që jemi në fillim të një viti të ri dhe të një dekade të re, Shqipëria duhet të ecë me hapa të qëndrueshëm drejt zhvillimeve mjedisore, ashtu si që kërkojnë standardet europiane dhe mbar botërore. Pjesë e mjedisit dhe ekosistemit është padyshim edhe jeta e egër. Jeta e egër dhe mjedisi i paprekur janë nga ana tjetër shumë të rëndësishëm edhe për ekoturizmin. Ndaj për të zhvilluar këtë lloj turizmi, është me rëndësi që të respektohet natyra dhe të minimizohen efektet negative që mund të vinë për shkak të veprimtarisë njerëzore. Ndërtimi i hidrocentraleve të vegjël në vendin tonë është parë shpesh si diçka pozitive që lidhet me prodhimin e energjisë së gjelbër. Por nga ana tjetër, aktivistë në mbrojtje të mjedisit e cilësojnë ndërtimin e tyre një dëm të madh që po i shkaktohet natyrës dhe mjedisit. Për të folur për këtë, ne kemi të ftuar në studio Rea Nepravishta, përfaqësuese e World Wide Fund for Nature. Mirë se erdhët, Rea. Faleminderit. World Wide Fund for Nature ka ngritur alarmin se në 50 vitet e fundit popullsia e botës e egër ka rënë me 2/3. Që mund të themi për botën e egër në Shqipëri? A mbrohet ajo si duhet? Në fakt, edhe në Shqipëri është e njëta situatë, sigurisht, sepse edhe Shqipëria është pjesë pra e gjithë botës, ndaj është e natyrshme që të ketë ndodhur edhe në Shqipëri, sepse kur flasim për 2/3 e gjallësave të egra, ose gjithashtu 84% të gjallësave të ujrave të ëmbla janë drejt zhdukjes. Kjo bëhet fjalë pra për një studim në nivel botror që quhet studimi Living Planet i WWF në nivel botror. Është një studim që del një herë në 2 vjet. Dhe sigurisht alarmi që kanë lëshuar shkencëtarët lidhet me faktin se nëse bota ka 3 miliard vjet që ekziston dhe ka pësuar 5 zhdukje të mëdha në masë, këto zhdukje të mëdha në masë kanë ndodhur për arsye të ndarjes kontinenteve, për arsye të rënjes një meteori ose të vulkaneve e tjera. Mendohet nga studimet e shkencëtarëve që jemi duke u futur drejt zhdukjes 6 në masë në këto 3 miliard vite. Gjëja, do me thënë, e papranushme është që kjo zhdukje e 6 në mas po shkaktohet nga njeriu, pra nga vetë një gjalles që banon tokën. Dhe kjo është vërtet është e frikshme, në fakt ky studimi i botës së gjallë, i WWF-it gjithashtu të vëth theksin edhe tek fakti se lidhet shpërthimi i sëmundjeve zoonotike si COVID-19 lidhet me degradimin e habitateve të ekosistemeve që po shkakton njeriu në botë. Në qoftë se ndalemi diçka më tepër te Shqipëria, si paraqitet jeta e egër dhe a mbrohet si duhet ajo? Shiko, në fakt me që jemi te hidrocentralet ka studime të ndryshme që tregojnë se si hidrocentralet e shkatrojnë mjedisin. Me gjitha të, duket si kur ne kemi vendosur që të vendosim prioritetin tek progresi dhe jo të shohim mjedisin dhe jo të shohim nëse duam akoma të qëndrojmë në këtë planet apo jo. Dhe për këtë arsye edhe në këto 30, sidomos në këto 30 vite është ndërtuar dhe është shkatruar pa kriter, pa vizion, pa kuptuar se ku po shkojmë, po është vetëm orientuar drejt shkatrimit mjedisi, do thoja unë, që sigurisht progresin e duam gjithë, po duhet këtë një balancë më të mirë menduar. Si që thamë, ecet shpesh janë parë si diçka pozitive për prodhimin e energjisë së gjelbër, por juve kundërshtoni ndërtimin e këtyre eceve, pasi sipas jush dëmtojnë rënë natyrën, mjedisin, po edhe jetën e komunitetit përreth. Në qoftë se mund të thoni diçka më tepër se ajo që sapo thatë, pse? Ku dëmtojnë ecet? Po, shikoni, ideja është e tillë që është e vërtet që mund të konsiderohet që energjia e ujit është një energji e pastër, por duhet parë pa tjetër mënyra se si është bërë kjo gjë në Shqipëri. Në sigurisht janë ndërtuar shumë hidrocentrale të vegjël, të cilët sjellin shumë pak energji, por nga ana tjetër e para marrin shumë para nga taksapaguesit shqiptar, sepse ato subvencionohen nga shteti, dhe e dyta shkatrojnë lumenjë dhe ekosisteme. Nëse shikojmë situatën që është sot në Shqipëri, ka shumë komunitete lokale nga veriu në jug, të cilët
e kundështojnë këto ndërtimet e heceve. Dhe nga studimet që ne kemi bërë, gjithashtu shohim që sasia energjisë që ata ne na sjellin në nivel vendor, në nivel pra të gjithë vendit, nuk justifikon dëmet që ata sjellin. Dëmet janë dëmet që përmendëm në natyrë, shkatrimin e biodiversitetit, të ekosistemeve, të habitateve, tharjen e ujit, popullata lokale nuk ka më akses në ujë, uji shërben gjithashtu për bujqësinë, uji shërben për blegtorinë, prishen, ndërtohen hece në parqe kombëtare, të cilat janë të mbrojtura me ligj dhe nuk duhet të ndërtohet asnjë barak e vogël, jo më një vepër e madhe siç është heci. Dhe gjithashtu sjellin uljen e turizmit nëpër këto vende, siç është për shembull parku kombëtar i Valbonës. Nëse ne e kemi mbrojtur, e kemi shpallur park, sepse ka një interes veçantë edhe nga ana e turizmit, atëherë si shkojmë të ndërtojmë një hec dhe e shkatrojmë komplet atë bukuri, atë vlerë natyror, siç është vet lumi Valbonës, po ndërkohë për impaktin ekonomik të tyre, ç'u mund të thoni në raport me ndikimin mjedisor? Sepse shumë prej atyre që mbrojnë ndërtimin e heceve thonë se këto do sjellin një impact pozitiv tek jeta e komunitetit përreth. Kjo në fakt kjo nuk është e vërtetë sepse para nuk sjellin vende pune, sjellin shumë pak vende pune sepse makineritë dhe teknologjia tashmë bëjnë të mundur që ato të punojnë vetë dhe nuk të mos të kenë nevojë për krah pune, kështu që njerëz punësuar janë vërtet shumë pak dhe kjo është më se e qartë tashmë dhe nga studimet që janë bërë. Investime shumë të vogla që mund të janë bërë në komunitet nuk dim, vërtet janë të pa përfillshme në krahasim me atë që sjellin dëmin që ato sjellin brapsht dhe siç u përmenda, nga një raport i Bank Watch-it, i një organizate ndërkombëtare që është bërë vjet, tregon që vetëm 16% të energjisë ne e marrim në Shqipëri nga hecet e vegjël. Ç'mund të themi, ku qëndron Shqipëria në raport me vendet e Bashkimit Evropian për sa i përket politikave të ndjekura në këtë drejtim dhe standardeve të vendosura? Nëse do flasim për pjesën mjedisore, është një diskutim shumë i gjatë, në kuptimin që hapat e zhvillimit kanë qenë të ndryshëm në Shqipëri dhe në vendet e Bashkimit Evropian. Ata kanë pasur bumin ekonomik në vitet 50 pas luftës botërore, në Shqipëri filloi mbas viteve 90 ky lloj bumi dhe në një farë mënyrë Shqipëria ishte më, nga ana mjedisore, ishte më e paprekur. Por, ideja është që ajo që ka ndodhur është që ndërkohë që në Europë kanë pasur mundësi të krijojnë një legjislacion të caktuar dhe ta zbatojnë për të mbrojtur mjedisin në momentin që ata e kuptuan që ishin shtyrë përtej çdo limiti me zhvillimin dhe nuk po e mbanin më balancën me mbrojtjen e mjedisit. Shqipëria ndërkohë nuk ka arritur atë pikë fare. Shqipëria është akoma në momentin që vetëm do të shkojë drejt progresit, të zhvillojë, të ndërtojë dhe të shkatërrojë si një lloj makinerie që vetëm shef drejt kësaj gjëje dhe nuk e ka akoma syrin drejt faktit të rëndësishëm të mbrojtjes mjedisit. Dhe kjo në fakt duket edhe tek legjislacioni evropian edhe zbatohet për mjedis legjislacionin shqiptar, mund të ekzistojë nëpër letra, apo kur vjen puna tek vendimet e gjykatave apo tek zbatimi i vendimeve të gjykatave lë për dëshiruar. Për shembull ne në Valbon kemi pasur një vendim gjykatës apelit Tiranës që urdhëronte pezullimin e punimeve për hecin në Valbon dhe ndërkohë në mënyrë komplet paligjshme punimet vazhdonin. Le të themi që në krahasim me Bashkimin Evropian, për sa i përket kuadrit ligjor dhe zbatimit të kuadrit ligjor për mjedisin, ne jemi vërtet shumë mbrapa. Mendoni se duhet edhe shumë punë edhe shumë kohë që të arrijmë këto standarde? Duhet, fillon nga ndërgjegjësimi, edhe ndoshta këtu është për të thënë diçka pozitive, sepse shohim që gjithmonë më shumë njerëzit në Shqipëri janë gjithmonë më shumë të ndërgjegjësuar për këtë gjë dhe shpresojmë gjithashtu që ndërgjegjësimi mos jetë vetëm në nivelin e protestës ose të asaj gjë që duket më haptazi, po tjetër edhe tek veprimet tona të vogla, të përditshme në shtëpi tona që kanë një sy të kujdesshëm drejt faktit që nuk jemi të përjetshëm në këtë planet dhe duhet ta mbrojmë këtë planet. Kështu që po, ka një dritë jeshile, unë e shoh pozitive, por duhet që kjo pastaj të merret parasysh nga vendimarrësit, sepse
Sado që ne ta kërkojmë në nivel aktivizmi, nëse nuk merret parasysh nga ata, jemi akoma, nuk jemi akoma aty ku duhet. Nëse doni të shtoni diçka tjetër? Ajo që doja të shtoja është thjesht që neve e vëmë seksin tek energjia diellore. Ka ardhur momenti që Shqipëria të shohë drejt energjisë diellore dhe gjithashtu është shumë e rëndësishme që edhe gjykatat kanë një rol të jashtëzakonshëm për sa i përket mbrojtjes së lumenjve. Edhe do donim që ato që i gjithë sistemi gjyqësor të përgatitej drejt faktit që komunitetet lokale kanë të drejtën e tyre për të ngritur zërin dhe për të mbrojtur tokën, për të mbrojtur shtëpitë e tyre, për të mbrojtur burimet e tyre natyrore. Dhe kjo është shumë e rëndësishme se shpeshherë çështjet mjedisore, po themi, përplasen në gjykat dhe vendimet e gjykatës janë ato që nuk i japin të drejtë, edhe pse e dim shumë mirë që komunitetet në fakt kanë të drejtë. Ndaj, shpresojmë vërtet që kjo të jetë një kysht mesazhi im nga ai që doja pra të përcjellja me anë të këtij emisioni. Rea, faleminderit. Te ne do gjeni gjithmonë një derë të hapur për të shprehur problemet në lidhje me mjedisin që shpresojmë të jenë sa më të pakta. Faleminderit juve. Ishim në studio me Rea Nepravishta, përfaqësuese World Wide Fund for Nature. Mirë u takofshim të premte në ardhshme.